Mirë mbrëma të nderuar teleshikues, jemi sërish së bashku, si çdo thonë mbrëmje këtu në studion e Adria Sportit për të komentuar zhvillimet e fundit sportive të cilat këtë javë më së shumti na kanë ardhur nga disiplina e futbollit. Për herë të parë ekipi kombëtar tashmë do të jetë pjesëmarrës në një kompeticion madhor siç është kampionati europian i futbollit, i cili vitin e ardhshëm do të zhvillohet në Francë. Skuadra kombëtare me rezultatin 0-3 të fituar në Jerevan të Armenisë siguroi dhe biletën e shumë pritur për të gjithë dhe realizoi ëndrrën që të gjithë kishin, të gjithë shqiptarët kudo jetojnë për këtë kombëtare, për të qenë një pjesëmarrëse mes finalistëve të një kampionati europian sikurse është edhe i Francës vitin e ardhshëm. Ndërkohë për të diskutuar dhe treguar për më tepër për çfarë ndodhi përgjatë këtyre tre ndeshjeve të fundit të kombëtares, duke marrë parasysh edhe fitoren në Jerevan, kam të ftuar në studio dy kolegë mi gazetar me të cilët do ndajnë më opinionet dhe bisedën gjatë dhe do përqendrojnë bisedën gjatë këtij minutazhi sportiv. Është Drilon Xhepollari, gazetari i Telesport. Mirëmbrëma Drilon dhe mirë se ka ardhur në studio. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Dhe jeton Rexhmatish, gazetari i gazetës Panorama Sport. Mirëmbrëma. Mister dhe jeton. Faleminderit për ftesën. Do ta nisim me këtë me suksesin e Shqipërisë si u prit në publikun shqiptar. Pas asaj humbje, le themi, në 3-4 ditë më parë në Elbasan Arena për ballë skuadrës së Serbisë. Ishte një humbje shokuese, por fatmirësisht gjithçka u shpërblyem në fund apo jo. Dhe më rëndësishmja, nuk mund të themi shokuese pasi arritja e objektivit. Ndoshta ishte më shumë e fryrë se sa ajo që pritesh, pasi dietë dhe forca e ekipit serb, mos të humbasim dhe meritat që ka ekipi kundërshtar. Patjetër. Pavarësisht se ekipi jonë mbajti domun shkoi deri në 19 në një barazim dhe humbi në minuta shtesë. Po që besoj fitore dhe kualifikimi apo prerje biletës që është historike për kombëtarën tonë i sfumoi apo shuti gjithë ato zërat dhe kritikat që kishin për mënyrën e Serbisë. Është një moment i cili besoj një festë e cila do zgjat zgjat, do zgjat shumë pasi është hera parë e cila Shqipëria do të merr pjesë në një kompeticion të tillë. Jan këto lojtarë, është ky staf teknik bashkë me organizatorat apo dhe themi ndoshta federatën e cila ka bërë këtë punë kaq të madhe, pasi ndoshta në fillim, ku pam grupën, ku pam ekipet të kundërshtare, thamë që po të kapim vendin e 3-4, që të kalojmë një vazë më lart, do ishte sukses për ne. Duke parë emrat që kishin. Pastaj ishte ai që ne do objektivi fillestar. Po, absolutisht. Por besoj se trajneri Debiazi ka bërë një punë të shkëlqyer, nuk mund të humbim edhe meritën e shqipeve që ishin në fushën e bletë. Ndoshta në fluturuan, por na prem biletën për në Francë. Ka qenë një festë. Themi po të referohemi pas ndeshjes, gjithë treva të mund pavarësisht shiut, shiu nuk arriti të shuaj atë entuziazmin dhe gëzimin e tifozëve shqiptar, të cilët dolën rrugëve nëpër qytet, u organizuan dhe domun ishin një festim ndoshta dhe në festë kombëtare artistë nuk do kishte këtë masivitet, siç kishte kualifikimi i kombëtarës. Na qelloi që për fat keq nuk e morëm kualifikimin në Shqipëri. Besoj që ishte festa shumë e madhe së bashku me lojtarët, por gjithsesi ishte një kualifikim që ndoshta ky ishte viti i shteteve të vogla, pasi u kualifikua dhe Wales dhe Irlanda. Kështu që edhe Shqipëria shtohet kësaj treshe të cilët flutojnë për në Francë. Besoj që është një kualifikim i cili do mbahet më në gjatë, pasi ndoshta nuk mund ta dim apo nuk e dim se si do jetë ecuria dhe a do kemi më një shans të tillë. Drilon, ishte një ndeshje, një fitore historike, do të thoja unë. Për herë të parë, Shqipëria bëhet pjesë e një kompeticioni kaq të rëndësishëm. Shumë breza, shumë ekipe patën ndërruar të ishin pjesë në një kompeticion europian ose botëror, por këtë gjë arriti vetëm ky ekip i kombëtares. Kjo është një merit e presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit, e Debiazi, trajnerit italo-shqiptar, e të gjithë lojtarëve që janë, është bërë një punë e madhe, dhe po të shikojmë të marrim një shembull. E njëjta gjë ka ndodhur me Islandën, e cila është kualifikuar direkt, por para disa vitesh kur na rrafi në Qemal Stafa, ne thamë që pse na rrafi Islanda, një ekip pa shumë histori, por edhe atje është bërë e njëjta punë, edhe është një gjë që është graduale, ti vjen duke zbuluar lojtar, fillon krijon një grup dhe më pas krijohet një ekip kompakt për të bërë pjesë e një kompeticioni kaq të rëndësishëm. Unë mendoj që me këtë ekip që kemi aktualisht, ne jemi një skuadër që kemi të ardhme përpara dhe mund të zhvillojmë lojra edhe më të mira, si dhe mund të befasojmë në kampionatin europian që zhvillohet në Francë vitin tjetër. Sot ekipi përfaqësues pasi ka ardhur nga Rina, si është pritur nga presidenti i Republikës së Shqipërisë Bojar Nishani, i cili ka nderuar me
Fillimisht ka kryeministri. Po, në kryeministri është, domthonë kryeministri i ka pritur, i ka dhënë mbati edhe një referat gjatë. Po, edhe një referat gjatë për të gjithë lojtarët, duke vlerësuar në një farë mënyrë kontributin për atë që kanë bërë gjatë këtyre eliminatorëve, jo vetëm në ndeshjet e fundit. Aty theksoi që e rëndësishme ishte që Shqipëria u bë pjesë e një evenimenti kaq të rëndësishëm, dhe ky ishte një arritje që e kanë të gjithë këto lojtarë, dhe ne jemi koshien dhe dim që në ekip nuk kemi yje, por kemi të gjithë që bëhet një yll i madh. Dhe kjo është merita e trajnerit De Biazi, i cili ka përgatitur këtë grup. Po të shikojmë në disa ndeshje më përpara ose në gjitha ndeshjet, ai ka mënyrë të veçantë motivimi që i motivon lojtarët për të dhënë më të mirën. Domethënë, sepse kjo është e rëndësishme që të ketë harmoni në ekip. Edhe lojtarët shqiptarë këtë gjë e kanë të gjithë, nuk ka rëndësi kush luan. E rëndësishme është që të japin më të mirën për fanellën dhe të arrijnë ato rezultate që duhet të arrijnë. Presidenti i Federatës së Futbollit Duka deklaroi pak më parë që ne vërtet kemi bërë këtë arritje historike, por ne nuk do të ndalim këtu. Ne besojmë dhe me këto lëra që kemi treguar dhe me këtë ekip, ne mund të marrim rezultate të mira edhe në eliminatorët. Dhe pse jo mos kalojmë edhe fazën e grupeve. Por kjo mbetet për të parë sepse ka kohë deri në vitin tjetër për eliminatorët. Por duke parë thelbi është duke parë këtë ekip që ne kemi, sepse ne kemi zhvilluar ndeshje shumë të mira me Portugalin. Kemi zhvilluar ndeshje duke marrë 2 barazime me Danimarkën. Me Serbin, ndeshja e parë që luajmë në Beograd, 40 minuta ne kemi luajtur një ndeshje tjetër. Ndeshja me Francën, pavarësisht që mësor apo dhe Italinë. Po edhe ndeshja me Italinë që ne kemi psuar humbjen në fund. Ndoshta kjo mënyra që ne psojmë humbjen në fund si dhe në dy ndeshjet e parafundit, që jemi mundur vetëm në sekondat e fundit, ka një ndikim që të pak të ndesha me Serbin, ndoshta ekipi kërkon më tepër, besoj se mund të arrinte të fitoria, ndoshta ajo gjuajtje e Cikalleshit pak para fundit i dha më tepër shtys ekipit që ne mund të kualifikohemi direkt, dhe pësuam këto humbje, por unë besoj që ekipi ka arritur një maturi dhe është një ekip që garanton suksesin e të ardhmen. Jeton me suksesin e kombëtares, me sa duket kryeministri Rama kishte pritur që kombëtarja të prisë biletën për në Francë për t'i ndërtuar një shtëpi të re. Pas Elbasan Arenës, Loro Boriçi dhe tashmë një stadium i ri do të projektohet në vendin në të cilin ndodhet Qemal Stafa aktualisht. Një lajm i gëzueshëm nga përshkëtina bërë. Absolutisht, dhe si vjetë ndoshta ishte viti, në më një futbol ishte viti shqiptar, pasi më sarënë dhe kualifikimin historik Skënderbeut. Po gjithsesi le të ngjelim të kombëtarë, le të ngjelim pak kalimin edhe kalimi i kombëtarës, domethënë në shkollë marr prej biletës për në Francë është sukses, pasi është hera e parë domethënë mbas 85 vitesh themelim. Ne duhet të shikojmë ndoshta kryeministët dhe stafi shikojnë atë perspektivën, pasi nuk mund të luajnë në çoftë ndeshjet europiane te klubeve apo edhe te kombëtarës, nuk i plotësojmë kushtet dhe skemën standarde në shumë stadiume. Që detyrimisht do krijon disa stadiume që të plotësojnë këto kushte dhe të zhvillojmë ndeshje këtu. Por është edhe kjo që Qemal Stafa është vërtet shtëpia e ekipit kombëtar, pasi është stadiumi kombëtar, ka historinë, kryeqytetin. Aty është, domethënë është tamam shtëpia e kombëtarës, pavarësisht se nuk është një distancë shumë të afërt me Elbasanin, por është ndikim dhe impakt komplet tjetër kur thua që do luhet në Qemal Stafa dhe në Elbasan Arena. Po, kam përshtypjen se do të bëhet në stadiumin e Loro Boriçi, pasi është historia e këtij stadiumi, është historia e qytetit. Po që diçka më bëri përshtypjet te kualifikimi i Shqipërisë në disa opinionistë, do edhe ishte më njëherë, nuk shikonin gëzimin dhe atë se si u kualifikuan, por ishte koha dhe momenti. Domthonë harronin punën e trajnerit, punën e disa veçare trajnerit dhe stafit, por që smira dhe ajo xhelozia, shikoj se ishte momenti dhe kishim grupin lojtarëve. Për kë ke fjalën jeton konkretisht? Një ndër trajnerët më të mirë që kemi pasur, Hafizi, por që domthonë nuk mund të thuash ishte momenti dhe kishim grupin lojtarëve. Por që është kjo periudhë, është ky moment, janë këto lojtarë dhe është ky trajner që i arrin. Po realistë kemi pasur lojtarë, ndoshta që kanë qenë, mund të themi edhe më të mirë me ju. Absolutisht, ndoshta nuk janë e parë, nuk janë menaxhuar si duhet. E dyta ka pasur lojtarë, por kemi menaxhuar si tani kemi më shumë lojtarë. Është ky trajner, nuk duhet më të punë trajner, se është ky trajner i cili ka ndjekur një trajner i cili ndjek ndeshjet e kupës apo të kategorisë së parë, nuk mund të hidhet poshtë punën.
Po, apo e cili ka... Është një punë e madhe që ka bërë trajneri De Biasi, e cituam që në fillim këtë që ai ka ndjekur lojtarë, janë gjithë lojtarët që ai ka sjellë në ekip, ka grumbulluar, ka bërë një ekip që pretendon për të ardhmen dhe mos janë thjesht suksese që ndodhi sepse ndodhi rastësisht, fituam me një gol, morëm 3 pikë nga Serbia, nga Kasi, sepse këto janë të gjitha që është një punë e madhe që bëhet. Po ngrihet pyetja, na ndihmoi 3 pikë Kasit ne? Patjetër që na ndihmoi 3 pikë Kasit. Do ishim të bëjmë të ishte një 3 pikë shumë i rëndësishëm që na dha këtë fitore, por unë mendoj që me aq minuta sa un pash atë ndeshje, besoj që ne edhe mund të kishim fituar atje ose duke parë edhe mënyrën si po shkonte ngjarja që ekipi po sulmonte, ishin dy raste Cana, Mavraj që ndoshta edhe mund të kishim shënuar. Por megjithatë, ndoshta edhe heroi dhe heroi i kualifikimit, ndoshta ka nevojë për një kas pasi gjendet mbrapa Hegra në është i arrestuar. Morina, është një çështje tjetër kjo që ngjeret për diskutuar. Domthon ndikimi 3 pikësh i marr ndaj Serbisë ka pas domthon ndikim në masë të madh, pasi domthon nuk do ishim në këtë pozicion. Ndoshta dhe Serbia do po të kishte 3 pikë, do të merrte 3 këtu, do shpesonte edhe me. Do ishte edhe ndeshja në Portugalin për një 3 pikësh dhe shkonte domthon në 9 pikë, në 9 pikë plus. Kjo që ka pas një ndikim te maset të madh, nuk mund ta hedhin poshtë atë punën që kanë bërë djemtë trajneri, absolutisht. Sepse ndeshja deri në momentin ishte paluash dhe ishin deri diku pak më mirë se sa ekipi kundërshtar, kështu që por gjithsesi ndikim ka pasur. Por duhet të jemi realistë, kjo është vërtet një arritje, e kemi thënë, domethënë po e themi shpesh, po e shikojmë, po e lexojmë në media që është një arritje historike. Por në fakt ne jemi konscient që në fillim nuk kemi qenë fare pretendent për këtë, ne ndoshta shpresonim një vend të tretë ose një play-off, pasi kundërshtarët në grup dishin çka kundërshtarë. Kishim një Portugali që ka lojtarë më të mirë. Ishte fort. Por grupi më i fort. Kemi Serbinë që ka dalë me ekipet e moshave kampione. Dhe ekipi që ka aktualisht ka lojtar mjaft cilësor të cilët luajnë në ekipet më të mira në Angli, në Europë, në Itali. Pra është një ekip me yje. Gjithashtu edhe Danimarka ka një ekip mjaft të mirë me lojtarë solid që janë shumë të përgatitur dhe janë dihet për rrezikshmërinë e tyre që ka. Pra nuk është se ishte një grup i lehtë vetë, mendoshin ne kemi arritur kualifikimin si vendi i dytë, kjo është një. Dhe kemi dy humbje po në fushën tonë. Po. Po. Edhe jashtë kemi arritur një rekord, pasi nuk kemi humbur asnjë. Dhe të dyja në fushën. Edhe Armenia, që ishte ekipi më i dobët themi grupit, mos harrojmë që para 4 vitesh fal barazimit Italisë me Çekin, pasi Republikës Çeke duash një pikë për kualifikim. Armenia doli jashtë të botërorit, pasi në më bërë një eliminatorë të shkëllqyër, dëmën, më arritit të merte 16 pikë në eliminatorë të botërorit. Po, që një grupë fantastik në ato kohë. Dëmën, ashtë më tepër, dëmën, një pjesë e lojtarëve vazhdojnë tjena akoma, por që edhe ekipi të teme që ishte, që është i fundit në tabelë, ka guxha lojtarë dhe ekip shumimi. Po, pa përsi se ndeshën e fundit me Shqipërinë, ndoshta nuk ishte ajo Armini që pritesh, pasi edhe diesh ishte pa objektive dhe ndoshta nuk karakterizon gjithë lojtarët të dhuar. Ndikoi kjo në rezultatin e ndeshjes? Unë mendoj që duke parë mënyrën se si ishte renditur grupi, pikët, përgatitja, domethënë lojtarët të Arminisë vinin në këtë ndeshje pa ndonjë motiv, sepse mund të ishte domethënë fitore në shtëpi, por nuk është se kishte ndonjë rëndësi dhe motiv aq të masat që kishin lojtarët shqiptarë që do ishte një fitore historike siç u realizua në fund. Pra kishin më tepër grind, kishin më tepër. Kjo u pa dhe në fillim të lojës, por unë mendoj që ai goli i shënuar shumë herët, domethënë i dha Shqipërisë një ritëm tjetër dhe armenët e humbën në farë mënyrë ndeshjen. Në fakt loja mund të kishte marrë krejt ndryshe, mund të ishte zhvilluar rrethana të tjera për shkak, por heroi i kësaj kombëtare është pikërisht Trit Berisha në atë pritje spektakolare. Vetëm kësaj ndeshje. Po, në të gjitha ndeshjet jemi realist, kemi një nga portierët më të mirë, domethënë mendoj. Sepse nëse në rast se mund të shënonte Armenia, pastaj situata do të ishte vështirësuar te masa për Shqipërinë, ndoshta dhe nuk do flisnim sot në këtë studio për suksesin e ekipit të kombëtar për dështimin, apo. Në fund mënyrë përsëri unë mendoj se shumë i rrezikshëm. Unë nuk mendoj se mund të qeshë dhe dështim, edhe në rast se nuk do kishim arritur të kualifikim, sepse vendi i tretë në play-off është një vend shumë i mirë për Shqipërinë, sepse ti jemi realist. Ne nuk mund të vim nga vendi 5, vendi 6, patjetër, por duke marr diçka që shka opinioni publik ishte fryrë me atë presionin dhe ndoshta më shumë kishte presion dhe fryrë se sa ajo që s'mund, më fal, nuk mund të krahasosh ekipin pavarësisht ekipit dhe bërthamës që kemi krijuar me ekipin e Danimarkës apo me ekipin serb, pavarësisht se mund ditën mbas kombëtarës tonë.
Ai ndeshje marr me një edhe kombëtarë jon apo shumë kombëtarë të tjerë, në momentin që s'ka një objektiv mundon të marr lojtar të ri të provojnë disa elemente të tjerë, të fusin lojtar të cilët ndoshta nuk janë aq nuk kanë qenë as produktiv. Sa ka qenë edhe pak fati Shqipërisë përballë në pikë ndeshja fundit ishte me Armenin. Kështu që fat, por edhe organizimi dhe ajo, domethënë nga kesa, qoftë edhe dëshira për ta marrë rezultatin ishte domethënë adrenalina ishte maksimum adrenalina nga ana e ekipit tonë, kështu që edhe varrit fitoria. Me fitoren një kosisht dhe shkonte dhe kualifikimi. Ndërkohë Biazi shumë rotacion kështë bërë drilon në formacionin bazë. Ka disa ndeshje që... Në raport me Portugalin, po qoftë edhe me Serbin. Edhe me Serbin. Ka disa ndeshje që Biazi përpravon skemat ndryshme, lojtarët ndryshme. Jemi bërë kuriozë, duke parë në stërvitje, do në shikon diçka tjetër dhe pasaj në fush shikon që një formacion tjetër të... Por në dy ndeshje gaboj, do më thënë, edhe e treta e vërteta, do më thënë, si që të thuhet në gjuhën popullore, ishte një formacion që në i farë mënyre edhe pati një befasi, do më thënë, pasi luajti një skem, realisht priti një skem sulmuese, por edhe mënyra që ti mund vesh disa lojtarë sulmues, por kur i jep atyre detyra mbrojtëse, ato nuk janë më sulmues të mirë fillt, janë në i farë mënyre për mosfushor mbrojtës, ose sulmuesit anësorë që luajnë më tepër në mbrojtje, nga krahat. Dje kishte gonxha ndryshime, por Roshi me inkursionet e tij në të majtë, siç gjithmonë ai shquhet, ishte jashtëzakonisht mirë. Gjithashtu Gashi ka një është një lojtar goli, është një lojtar që gjithmonë është aty ke zona, bën atë presingun e duhur. Duhet golin Gashi. Duket sikur ka një manierë cili të shtop, domthonë gjithmonë në pozicionin e duhur, në momentin e duhur. Vjet në Bazel ka dalë shnuesi më i mirë, domthonë edhe nuk është lojtari më i mirë i vitit për kampionatin zviceran. Vjet shnuesi më i mirë në gjithë kampionatin zviceran. Edhe e rëndësishme është që ai nuk është e kisht ka një rol fiks në skem, domethënë që luan është sulmues i parë, sulmues i dytë. Është lojtari që mund ta gjesh në të gjitha pjesët e sulmit. Ndërkohë Cikallishi është një sulmues, është shumë i fuqishëm, potent, ka klasë. Po ne pastaj është shumë në moshë të re. Po është moshë re, ka diçka që ka disa ndeshje që kërkon golin dhe sërish nuk e gjen, domethënë, por me këtë kualifikim besoj që nuk është aq e rëndësishme goli sesa kualifikimi i Shqipërisë. Por është një lojtar që garanton siguri dhe i jep për të ardhmen që Shqipëria do ka arritur, pra ashtu që tham pak më parë që ka një grup që nuk është vetëm për këto eliminatore, por është një grup që garanton që Shqipëria mund të eci dhe mund të ngjisë shkallët 1 dhe nga 1. Shkodran Mustafi, kampion i botës me Gjermaninë në kampionatin e fundit botëror, kishte uruar sukseset ekipit tonë kombëtar. Ndërkohë që në anën tjetër e kontinentit, në kontinentin e largët të Australisë, Berisha kishte bërë të njëjtën gjë, ndërkohë dhe lojtari i Danimarkës. Numri 6, i cili luajti u aktivizua, nuk më kujtohet në këtë moment e emri. Edhe nuk është luajti në ndeshjen me Shqipërinë, por nuk do të harrojmë edhe Berishën, i cili luan në kontinentin e largët. Ka nguri siç thua, domethënë pasi është ndër lojtarët më të mirë domethënë kampionatit. Më të spikatur të kampionatit. Ndoshta do marr një ftesë, do jetë shumë është lojtar shumë decisiv dhe është lojtar i cili ndoshta kur flasim ne për Gashin, i cili në hat golin ai shumë herë më nuhatës dhe është lojtar tipik goli, lojtar tipik i cili shfrytëzon në më së miri zonën, por që edhe është lojtar i cili godet nga jashtë. Kështu që ndoshta do jetë një armë plus nëse do. Atëherë rrezikon paksa edhe vendin e titullarit si Kalleshi dhe Bale. Si fillim kjo duhet parë njerëz se si fillim pasi ta një vetë ta një thashë ko kemi rrugë të gjatë ka do ketë shumë ndryshime tha ju sigurisht ke shumë ndryshime dhe ka përshtypje në Francë do ta shikojmë Berishën. Po unë besoj që ndoshta nuk i di domethënë sepse gjatë kësaj periudhe të Biazi po ta shikojmë është një listë që është gjithmonë ajo pavarësisht se në formacion ka ndryshime. Jo, nuk është nuk është se ka shumë ndryshime në listë. Po këto lojtarë janë këto lojtarë për Berishën, një pjesë e lojtarëve nuk janë të rritur në çdo grup ulli, meja që kemi janë që nuk po meja erdhi dhe përsëri nuk luajti informacion. Po pra dy ndeshje dhe nuk luajti apo jo. U grumbulla dhe nuk luajti. Ndoshta me Serbin. Ndoshta do të thënë ko jashtë 30 mos aktivizim apo mos ardhje në kontare e Berishës ka qenë në shkak lagësia, pasi dihet të lagësia dhe mën... Pa tjetër, jo pa dyshim, jo pa qëllim sa që mund të shojmë në eliminatorët, se të atër e të kamarua kampionatit dhe... Do mën edhe përveç që nuk mund t'ju mbasi dhe vetë si sportist. Është periudë atyri që ka ndër prej kampionatisht. Kështë edhe Berisha besoj do jetë pjesë, ndoshtë do jetë pjesë kombëtare dhe do jetë një pjesë në natë. Një vlerë më tepër për ekipin tonë kombëtar apo jo? Berisha mund të nuk është lojtari i cili ka vetëm një pozicion. Luan në disa pozicione dhe adaptohet shumë mirë me skemat.
Po ta shikoj si të Melbourne Victory apo edhe të ekipi që ishte më parë, domethënë te Sydney ka qenë gjithmonë është lojtari i cili ditë ambientohet dhe shfrytëzon ato pozicione, shfrytëzon më mirë, domethënë më së miri rast çepën. Kështu edhe me kombëtarin besoj se do jetë është lojtari i cili nëse do thëritë do jetë shumë decisiv. Unë nuk mendoj që mund të thëritet nga kombëtarja Besart Berisha. Është një mendimi im, domethënë është largësia. Pse mendoni se nuk do të thëritet? Si fillimit duhet nuk ju duket në kondicionet tim më të mirë fizik apo për shkak të larga gjatë. Largësia është një element shumë i rëndësishëm, ai deklaroi në këtë verë në merkato që un do dëshiroja të isha pjesë e kombëtarës, por nëse do vinë në Europë. Pasi është një largësi nga kontinenti dhe kjo ndikon kontinenti më i largët. Po, dhe ndikon tek lojtari. Përveç kësaj De Biasi përgjithsisht ka marrë ato lojtarë që i ndjek dhe që i ka provuar dhe e di çfarë jep ky lojtar dhe sa beson tek ai. Berisha është lojtar, është një parë pjesë e kanë pjesë kombëtares, por me De Biasin jo. Dakor, po flasim për De Biasin, për këtë grup që ka aktualisht De Biasi, për këtë lojtar që ka frikë. Shumë thanëm se De Biasi ka bërë ftesë, por domethënë nuk është se kontu mund ta ketë jashtë mendjes vet. Absolutisht. Ka logjik. Shiko, është ndër sulmuesit më të mirë që kemi të momentit, pavarësisht se nuk është pjesë e kombëtares për këtë arsye. Është larg dhe shohim më rrallë. Por është ndër sulmuesit i cili është ndër më efektiv, domethënë ka më shumë jep rezultat. Ti thua për në kampionatin atje, po edhe Bekim Bale që luan në Gradësitë e Rijeka është një sulmues shumë i mirë që shënon gol çdo ndeshje. Shiko. Pavarësisht sa. Edhe kampionati australian ta sigurisht është shumë të paktën me ekipet shumë më fort se sa ai më në Championsin Aziatik siç thotë, mos harrojmë se ekipet aziatike paguajnë miliona, paguajnë. Shiko. Ndoshta nuk i ndjekim ne dhe nuk janë emrat se s'ka një Ronaldo, por ama paguajnë ka shifra maramendse të cilë për ekipet aziatike. Pa, është një ne po shikojmë se ekipet europiane, ekipet më të mëdha europiane po merren nga aziatikët. Po merren sepse nuk ka më tepër interes në Europë. Është çështje marketingu dhe është çështje financash gjë tjetër, por që nuk mund të themi që edhe Australia s'ka nivel si kampionat. Jo, unë nuk po them që nuk ka nivel, po mendoj, ky është opinioni im, që nuk besoj se mund të rritet në kombëtare. Jo, ne sido çë tjetër, besoj që të krahasoj, domethënë do isha shumë e gëzuar se do kisha në skuadër Brishën. Pa humë vlerat e Salit dhe të Balet. Kështë ta opinioni ju të po, Bekim Bale është e që në dhatë fitore, në dhatë i tre pikë shumë të rëndësishme në Portugali. Absolutisht, nuk tash nuk mund të i hedhëm më poshtë të meritat që kanë apo edhe atë cilësit e kryletarë, por gjithsesi, unë është shumë më efektiv dhe më produktiv Berishën. Ndërkohë që ka që pavarësisht se ishte në formë të shkëlqyer, nuk u aktivizuan në Jerevan. Ishte skema, ishte loja e tillë që përgatiti, mos harrojmë edhe një Lenjani i cili është shumë i shpejtë në krah, është mos harrojmë se është lojtar i cili është lojtar krosi dhe pasi. U lan por në ndeshjet e fundit me Bashkimin e Shqipërisë në formën e timit të Lenjanit, po si dhe çka ka të dëmtimit apo? Dëmtimi ka ndikuar edhe kaq apo lojtar të tjerë. Ishte ndërtuar pas ndeshjes me Serbinë sa do kemi rotacion. Fill pas ndeshjes do kemi ndërtuar. Çdo ndeshje, këto tre ndeshje ka pasur rotacion. Dhe këto ndryshime do mund të çollon të goditura në ndeshin me Armenin. Edhe nuk mund të them që ndeshja me Serbinë nuk u luajt, ndeshja me Portugalin pasi ishin humbi në minutat e fundit. Po. Në madje ndoshta do them merita që deri në atë moment shkoi në bazim 0-0 ishte trajner pasi në çdo moment trajneri thoshte pasoni dhe çakolloni topin. Pasi edhe pak minuta lojë kishte dhe e din duke ditur se ke një kundërshtar si Portugalia, detyrimisht do mundosh ato minuta ti çfryzosh të marrësh një pikë, pasi shumë vlerë. Më shumë vlerë. Po ne bëm atë që duhet, bënim kthyem topin mbrapa dhe fonin gabim të mbrojtës, ai goditë kanë ditë. Unë kam parë atë ndeshje isha në Elbasan, e kam ndjekur. Edhe ishte momenti i fundit që Cana domethënë nga Cana vjen si u përjetua humbja në Elbasan. Normalisht përjetohet shumë keq ajo humbje, të dyja humbjet janë përjetuar keq, por për momentin domethënë është një humbje që gjithmonë vëm, të dyja sepse vinë në sekondat e fundit që gjithë lojën e administrojmë, mbrohemi mirë, krijojmë raste, kishim mundësi të çojmë. Nuk kemi raste, nuk kemi kruar. Jo, në ndeshjen e Serbisë kishim raste. E kishe rastin, por kemi pas vetëm rastin Cikalleshit. Po rastin Cikalleshit, po një rast tak bëj golin 1-0 mbyll çembrojti. Apo jo, unë nuk jam dakord. Sepse në ndeshjen me Serbinë ishin në ndeshje në mesfush. Jo, jo. Ishin ndeshje që zhvillohen më shumë në mesfush sesa në sa do dorë 4-5 herë përpara portës, kurse ne shkuam vetëm një herë me Cikalleshin. Nuk shkuam me goditje e Canës me kokë, ka qenë dy raste, kishim goditjen e Kandit, por Jim City kishte një goditje Kandit që mund ta shënonte. Kishim goditje dënimi, ishin dy raste për të dy skuadrat. Kemë falë goditje dënimi të cila ishte me skemën nuk por pak nuk funksionoi skema. Por jo gjithmonë këto skema funksionojnë. Absolutisht. Ndoshta më shumë për fajt të lojtarit i cili duhet godisë sesa të
të lojtarë të mbrojtjes së serbe. Asnjëri nuk është mund të marrë lojtar fajin këto skemë. Jo, absolutisht është skemë dhe gjithmonë gjithmonë mund ta bësh një gol pas nuk dal. Njëherë del, mund të gol, pastaj gjithkohë të gol. Po në ndeshjen me Serbinë do më shumë të them për mua më shumë ishte më dhimbshme humbja me Portugalin pasi ndesha ishte shumë mirë. Domethënë të hash një gol nga një goditje standarde në minutën e fundit. Sepse ndeshim me Serbin, ok, pritshim që të fitonim dhe ndoshta të lëshuam terren dhe lamë shumë pa kalute pjesa patriotike, sepse në të fundit ndeshë futbolishte. Po ta shikojmë nga ana e asaj që u zhvillua në fush. Ndoshta më shumë dhemba jo humbi 1-0 me Portugalin në sekondat e fundit sa 2-0 me ja, dhimbja është ndjerë më në fakt. Në fakt tifozët dhimbja është ndjerë në humbjen me Serbin. Flasim për çfarë pamë në fushën e lojës si u zhvillua ndeshja. Po për të dyja në ungje mendoj unë që dhembin realisht se Serbia ishin përgatitur shumë dhe ndoshta ofruan më shumë se sa duash dhe ishin përgatitur për një fitore. Dhe kjo ndikoi negativisht. Sepse vun, domthonë çdo gjë, domthonë u harua çdo gjë në Shqipëri dhe gjithë u fokusuan gjithë ndeshja me Serbin. Thuati domthonë klasë lufta tretë botërore dhe burra erdhi serbi në Elbasan. Pavarësisht se shqyr shkoi shumë gjë, domthonë çdo gjë shkoi shumë mirë, organizimi është perfekt. Shumë masa tretë. Po me qendra mira polic. Po të shikojmë që efektiva policia ndoshta edhe nga goli Ljajit kishte një moment që mund të tensionohesh pak për fajt të Bosnjakut, i cili është menaxhim Bosnjakët se aty zot me ekipin serb. Por edhe pse ishte faul e gol, domun tentuan në një moment të ndoshta me ta tensiononin pak si po. Në momentin që ndoshta me hyrën me pushim ndoshta kanë pasur edhe është një lojtar negativ ai Ljajit në një farë mënyrë. Nuk duhet, domethënë, as më tepër kur mikpritje ishte, organizimi shumë mirë. Është gesta që po i bën, domethënë, është karakteri i atij lojtari. Por unë do thoja që ai përdesë është me atë kombëtarën, domethënë hymnin, domethënë pavarësisht origjinës së kë, momentin që zgjedh atë kombëtarë, nuk e ndon. Nuk e këndon, është lirë, mund mos e zgjedhësh, fara mund mos jesh pjesë asaj kombëtare, por je detyruar të paktën ta respektosh atë hymn, sepse si po luam për patë flamur. Ndërkohë do thoya, domethënë lidhja që është bërë, sidomos në ndeshjen me Serbinë, politika, ndikimi filluan të flasin deklarata, gjitha këto edhe. Në fund arrim këtu që sigur ja humbën atë lezetin mendoj unë sportit, sepse sporti është për t'i bashkuar njerëzit. Dhe po ta shikojmë sot, është zhvilluar në mënyrë në momentin që vjen kontakt. Sot pas festime që në orën 14:30. Festimet kanë filluar që pas ndeshjes ne fituam me Armeninë edhe kanë vazhduar deri sot. Domethënë edhe vazhdojnë akoma. Edhe rëndësishme ishte që pam një mira njerëz të cilët ishin mbledhur gjithë për të pritur kombëtaren, për të festuar. Pra shikojmë që sporti i bashkon njerëzit, por këto deklaratat që japin politikanë në farë mënyrë krijojnë këto ndarje, këto diferencimet. Ka pasur shumë deklarata për këto, edhe është thënë që duke hedhur mbalt mbi ndeshjen me Armeninë, e kanë parë si një ndeshje jo aq të rëndësishme, një ndeshje sikur ka patur që mund të jetë bërë me dorë, domethënë. Ndoshta për shkak të prezencës në fushën e lojës të skuadrës armene, e cila nuk ishte në nivelin e saj më të mirë apo ja. Kjo ishte për shkak në këtë përmend pak më parë. Edhe ekipe shumë dhatë që në momentin që s'kan objektiv, s'kan një qëllim të caktuar, ata do detyrimisht do aktivizojnë apo do provojnë lojtarë të tjerë. Fakti janë para për fjalë, ndërkohë ka shumë të drejtë që ne kemi pak jemi çik nuk mund ta vërtetojmë pse jemi çik pasaj kemi çik të themi që kur humbasim e shitim dhe kur fituam e blem. Por që ata që luajnë aty domethënë luajnë 90 minuta dhe gjesisin para të fitore dhe humbin këtu pak a shumë i humbasëm dhe mediat atyre që ishin në fushë dhe këto deklarata që thonë që shitur kjo ndeshje pas ndeshje domethënë ishim aq shumë patriot, aq shumë tifoz, aq shumë e donin kombëtarën dhe flamurin saqë u mbushën gjithë çështet dhe profilet e rrjeteve sociale me flamuj. Mbas ndeshjes shikoje flamuj të hedhur tutje, shikoje kapelet e kombëtarës të hedhur për kosha, domethënë është kur fillim pas ndeshjes me Serbinë. Po të shikojnë për bulevard apo në shtetëtorë të Durrësit kishte flamuj të hedhur tutje. Nuk e se kanë bërë gjithë dursagët, sepse kjo është një gjest shumë i ulët, por do thoja për këto deklarata ishin që folim pak më parë për një parë gjest për një lënie të kësaj ndeshje. Në fal, mund të jetë gjest i ulët vëlla, po tash është më shumë ajo fryrja, kishim më shumë pritshmëri nga kjo ndeshje sesa domethënë ofrym dhe e frym situatën dhe momentin që ti spret atë domethënë kemi tipik për fajsuesit e Ballkanave të cilës po thënë në momentin. Okej, po ne tani me këtë ekip që kemi mund të themi që do të fitojmë në European, fitojmë Francën, ë? Fitojmë finalet, dalim ne. Mund të arrim ne, do çfarë do bëjmë ne? Sepse s'ka lidhje domethënë. Pikërisht. Do dish do masësh vetëm këto dhe sikur se ku mund të shkosh. Është rëndësishme tani. Jo, sot të shkoa për të festuar sepse gjithçka është. Jo,
Objektivi është arritur, por jemi realistë dhe temi këto që kemi. Mos i lëm vend këtyre që e morëm, ne e dhanë, e lëm apo se se. Jo, e thashë edhe pak më parë, ai ishte ky stav i cili, domthonë, për këto kaq vite pasi është një ekip i ndërtuar në vitin, domthonë, është një ekip i cili kishte një curi gojat një në këto eliminatore dhe arriti këtu ku është. Është një analizë e pak më sipër, edhe thash domethënë do ta theksoj edhe një herë këtë pjesën e këtyre akuzave që kanë hedhur, që këto vijnë nga disa politikanë të cilës ka qenë ndonjëherë në stadium ose disa gazetarë të tjerë të cilët nuk shikojnë njëherë ndeshjen kombëtare dhe kur fiton kombëtarja dalin deklarata që e kanë ndjekur gjithmonë kombëtaren. Ndërkohë që ne jemi edhe shohim aty, shikojmë që si kemi parë ndonjëherë, po është përqeshur në një farë mënyrë domethënë. Sepse disa që nuk e shikojnë ndonjëherë kombëtarin ose nuk kanë lidhje me sportin, direkt duan ta bëjnë një çështje politike. Ndërkohë nuk është një çështje politike. Po kjo ishte ajo, themi probleme dhe mangësia, u kalon më shumë. Cila ishte problemi mangësia? Po u kalon më shumë nga ana politike sesa sportive. Në atë moment vetëm në sport kishte. Morin gjyra, ç'është vërteta ka marrë edhe pak gjyra politike, por mos thon më tepër se sa duhet. Jo, kishte më shumë sesa sportive, kishte ngjyra politike dhe patriotike sesa nacionaliste sesa sportive. Sidomos ndeshja me Serbinë. Po të dyja ndeshja edhe ndeshja me Serbinë edhe pak ndeshja me Armeninë, po të shikojmë të dy politikanët nga dy krahët më kryesorë në Shqipëri, filluan me deklarata para ndeshjes, pas ndeshjes, do dalin kështu, do bëhet kështu, është janë disa që nuk është se kanë ndonjë ndikim aq pozitiv, mendoj opinioni im, në lidhje që ti je profesionist në diçka tjetër, nuk mund të bësh të pjesë, mund të bësh shumë këtë dhe këtë dhe këtë disa gjëra. Jo, po ne shqiptarët ose ne mbajmë për të ndërhyrë të punët e tjera, punët tona nuk ka problem. Ja, e kuptoj, fillon gjykon është skemën, bëri Debiazi këtë gabim, pse futi këtë domun. Ai ka gjykon që është në stërvitje me këtë. Sepse kritikojnë Debiazi, nuk ka absolutisht. Jo, ta kritikoj Debiazi një profesionist, njëri që është futbollist, do të dy kritika. Por çfarë me Portugalin që do të thotë se është normale kjo, po profesionist kritika. Në fal, dalun tani edhe të fal. Nuk ka kritika. Dalun dhe të ja po mendim, pa qenë mendime tani se si rregjistroj skuadrën, nuk është më takon mua valla. Unë mund të jap mendim, por jo të kritikoj, sepse unë nuk jam as profesionist, nuk jam as ish futbolist, as i trajner apo ish trajner që t'jap një mendim domthonë të caktuar. Por që unë në momentin që unë jap një opinion që s'më takon dhe nuk di, unë domthonë përveç kesh informimit që bëj dhe gabim më të madh që domthonë gjykoj diku tjetër për punën e bërë. Patjetër. Ne flasim për ato, duke parë kombëtarin gjatë kësaj periudhe ne kemi ndjekur kombëtarin, ne kemi ndjekur stërvitje, kemi parë progresin e lojtarëve, kemi parë ecurinë e lojtarëve që nga patur në ekipet respektive ku ata luajnë dhe kanë bërë ndeshje relativisht të mira, një pjesë e mirë kanë shënuar, pra kanë dalë edhe lojtarë më të mirë, për shembull Elisei Dysa ka dalë lojtarë më i mirë në formacion Europë. Pra janë lojtarë të cilët kanë arritur të japin më të mirën e tyre dhe i kemi ndjekur këto. Duke parë këto arrit edhe kjo konkluzioni që ndoshta erdhim domthonë mbi formacionin që si e shikojmë edhe ide të tjera. Por unë mendoj që Debiazi është ai që e vendos dhe ai është ai që ka meritat maksimale për këtë sukses të Shqipërisë. Sepse gjithmonë është po fitove, gjithmonë merr meritat dhe në rast kundër nëse ti humbet gjithmonë fillon edhe të kryqëzojnë. Kështu ndodhi në dy ndeshjet me Portugalin edhe me Serbinë. Pak fill pas ndeshjes sa që kjo nuk është thjesht merita ime, por është merita e gjithë si staf, por edhe lënja e qetë dhe të punon një trajner i cili ne fatkesisht në Shqipëri ndodh kjo që me një humbje apo në dy rezultate negative largon trajnerin. Kjo është gjë shumë pozitive e cili trajneri i la të punojë dhe nuk është se kishte temi se ndodhen më parë me dy ndeshje ndrosh trajneri. Kishte një strategji, kishte një plan, kishte një temi objektiv. Arriti të krijojë një grup dhe ky grupi na qenë në Francë. Kjo është një arritje historike, një fitore historike do ta quajë të Jerevanit, sepse bëhet fjalë për një biletë për të qenë pjesëmarrëse në një kompeticion të tillë sikur se është Francë 2016 është një sukses shumë i madh. Dhe për më tepër ka skuadra shumë të mëdha të cilat nuk e kanë arritur dot akoma këto objektiv ose një pjesë e mirë e tyre nuk e kanë Qarruar pozicionin e tyre. Unë do thoja si që Danimarka siç është fatmesisht për lojtarët që doin pjesëtar, do jetë një vitrinë. Holanda. Do jetë një vitrinë të masë, domethënë një vitrinë shumë e lëndshme për këto. Pyetja ishte kjo, me këtë sukses ekipit tonë kombëtar, i shtohet vlera monetare po qoftë si ekip, por edhe si individ? Absolutisht, më fal. Nga një shembull, nuk do të bëj krasim se ndoshta më çndron. Ekipi i Gjermanisë para 8 vite shkoi me disa lojtarë shumë të rinj, lojtarë të cilët pjesën madhe me Sot Özil nuk e njihshim, lunte me Werder Bremen, por që e shikonim vetëm ku lutem me Bayern, pasi nuk e njihshim kush ishte. Apo ke dijen shumë lojtar tjerë. Dhe fill mbas
botërorit, këto lojtarë do nga 2-3 milion apo edhe 5 milion euro, shkoni se 5 milion 30 milion euro kartoni. Mos harrojmë që një paqitje e mirë apo një lojë shumë e bukur që mos zhvillojnë lojtarët, detyrimisht do rritet direkt vlera, as më tepër në një kampionat evropian. Është një kompeticion që e shikojnë të gjithë, sidomos menaxherët, ekipet, të cilët kanë nevojë, sepse nuk janë të gjithë ekipet si Reali, Chelsea apo Manchester City që shpenzojnë 50 milion apo 100 milion euro për një lojtar. Ka ekipet të cilat nuk kanë kaq mundësi financiare, por janë ekipe shumë cilësore. Për shembull marrim Napolin, i cili mori Hysajn këtë vit, që është lojtari kombëtares me shumë paga rritje ka fol. Është kalon në stol një lojtar mjaft mirë si Maxhon me eksperiencë, ne shikonim Maxhon para lojtari kombëtares, lojtari kombëtares është cilë deri në merkatën që kaloi kërkosh nga Inter dhe Juventus, domethënë çifte pjesë. Po, është një lojtar shumë mirë dhe Hysaj ka lënë. Kjo është një merit e ekipit kombëtar, lojtarëve të kombëtares. Pra, kombëtaria po bën progres, por unë mendoj që me pjesëmarrje në Francë, ekipi kombëtar, Federata Shqiptare do në një farë mënyre do rrisi edhe financat e saj, pasi fitojmë 12 milion euro. Edhe këto për të thënë, pjesë e mirë aty ka përshtypjes në 2 milion euro janë bonus. Një pjesë e mirë do shkojnë për stadiumin, një pjesë e mirë do shkojnë për futbollin e tërësi, futbollin shqiptar, përmirësimi infrastrukturës, do ketë mendohet do ketë stadiume të më të mira, rekonstruksione. Pra gjithçka do investohet për futbollin shqiptar dhe kjo është një arritje që bën. Por nëse ne zhvillojmë performanca sërish të mira në eliminatoret, nëse do jetë mrekulli pastaj nëse kalojmë grupin, një barazim kujtohet është 750.000 euro për ekipin dhe një fitore është 1.5 milion euro. Pra këto janë të gjitha të ardhurat që shërbejnë dhe do t'i shërbejnë Federatës Shqiptare, sepse realisht jemi një federatë varfër. Në Shqipëri nuk është se investohet shumë për sportin, megjithatë futbolli ka merr pjesën më të madhe të asaj që jep qeveria shqiptare, por të gjitha këto do ndikojnë që futbolli shqiptar të rritet më tepër. Dhe kjo duket ke ekipi kombëtar, duket ke progresi që ka bërë Skënderbeu në Europa League, por janë gjithë elementë që ndikojnë një nga një për të krijuar një futboll ashtu siç ne e duam. Ka dhe është përveç kësaj, domethënë është kualifikimi apo kalimi një faze, po të shikosh kujtëm europianët apo botërorët e kaluara, ke lojtarë si Boateng të cilët deri në atë moment nuk njiheshin, por që janë lojtarë të cilët kanë emër, tani janë në ekipet luajnë me ekipin e Bayernit. Flasim për Boateng i cili është pjesë e Gjermanisë. Ta siguroj që me lojat shumë buka që ka bërë Roshi dhe Cikalleshi me marrjen tope dhe dribllimin e lojtarëve, është lojtar shumë fort fizikisht dhe teknikisht. Unë them që ndoshta mercato e mbas europianit nuk do gjejmë në ekipet që janë. Unë mendoj që Roshi do mund ka luajtur në Bundesligën e dytë, është një lojtar shumë i mirë, është i shkëlqyer. Po, ndeshje të tilla janë vitrinë komplet tjetër dhe janë një mundësi shumë e lartë domethënë për marketing, për futbollin, dhe themi atë bën, po ka arritur këtë radhë që nuk po arrin dot politika shqiptare, apo jo. Kjo është e rëndësishme, këtë e tha edhe kryeministri Rama në pritjen që u bëri lojtarëve, tha. Çfarë tha Rama lojtarëve? E kishte tha në një mesazh, ishte dërguar ministri italian, që futbolli shqiptar yri në Europë, u bë pjesë e saj. Tani keni radhën ju, domethënë. Rama furi me superlativa për ekipin kombëtar, ai tha që pavarësisht kësaj fitore dhe nëse nuk do ishte arritur kjo fitore, përsëri ai kishte rezervuar të njëjtën pritje për t'i bërë ekipit kombëtar. Ndoshta nuk mund të ishin kaq njerëz të shumtë që do e prisnin, do e duar truakistin ekipin kombëtar, trajnerin, Debiazin, të gjithë këto, por tha që unë kisha menduar këtë sepse shkallët ngjiten një nga një dhe ky është një progres që ka bërë ekipi kombëtar. Dhe kur themi progres, ne fillojmë sepse ne kemi zhvilluar edhe lojra të mira, kjo është e rëndësishme. Ne kemi zhvilluar lojra të mira, jo vetëm kemi marr pikë që na kanë dërguar aty, por kemi arritur një pjesë si ekip. Por unë një frazë një me përtje një themi shaka që bëjmë të tjerë në Berish, tha i Berish, domun paktën prej tetë do dua një Berish. Që se shumë thënë dhe Berishën tjetër dhe të dojë dy dhe një. Pa, që të gjithë një rrugë të një rrugë përbashkët, se shumë si që ka njësur nuk i kam punët mira, pa. E gjithë tjetër e pjesë e politike, por ishëm e shumë në formë në shakas me portierin në Berishat, që të temë që është ndër lëtarët, që më të mi që kishim. Po që dhe ramat të gjithë me këtë gjithë në fund kam përshtypjen, nëse e kini të gjuar me kujdes, Carna lëshoj dhe një bomb në kryeministri, apo jo. Teksa deklaroj që do të fluturojmë të për drejt Francës si Shqipëri e madhe, për të përvajsuar Shqipërinë e madhe. Dhe kjo si e pash pak i stepër dhe kryeministri në Shqiptarë. Ndoshta deri diku në shkatë drejt.
përfaqësohet. Po ai ka drejt, sepse po ta marrim nga në ekipin kombëtar nuk ka vetëm lojtar shqiptar, ka nga Kosova, ka nga gjithë. Nuk është, por nuk është kjo çështje politike. Po e kuptoj, po tani po bën si ato mediat serbe kurire që fillojnë. Jo, po duhet më pas të sepse vështrimja që kuptohet, nuk ka. Ata fillojnë për çdo gjë, fillojnë të pashë kurrizë, ama mbajti çike mbajti pak qëndrim. Nga ana sportive ne të përfaqësohemi. Nga ana si ekip kombëtar jemi një ekip tip. Pasi kemi lojtar të Kosovës, kemi lojtar të cilët janë pjesë të themi nga ana gjeografike e Preshevës, qytetit të Preshevës, kemi lojtarë të cilët kanë lindur në Greqi apo të Maqedonisë. Kështu që kemi një ekip i cili ka të Shqipërinë e madhe, do të thonë në fushë. Nga ky aspekt besoj se ka pas përsisht drejt. Jo, jo, ka përshtypje se ishin në kuptim. Pastaj nga ana politike është tjetër se nuk mund të hyjmë të merrem me pjesën politike. Tani nuk do të flasim për politikë, do jemi pjesën politike, pjesën politike të deklarave. Është shumë e thellë politika dhe nuk jeton cilat janë pritshmëritë e këtij ekipi kombëtar, donë se janë edhe ka dhe muaj të tëra për të përgatitur, është gjithkoha e nevojshme, mund të ketë ndryshime edhe në ekipin të kombëtar. Por normal që do të ketë ndryshime. Asnjë nuk ka pa marr parasysh edhe shortin. E shikoni Shqipërinë, ka mundësi Shqipëria realisht për të kam përshtypjen se nuk do të çdoj atje në Francë, po ne nuk do të shkojmë në Francë për të parë ekipet tjera, sepse jemi pjesëmarrës, kështu që detyrimisht edhe ne do provojmë ato do të ikim për turizëm. Ata vazhdojnë duka sot, patjetër do të shpenzojmë mundësitë që kemi. Por fjala e madhe nuk do ikim për turizëm, po problemi qëndron, ka mundësi Shqipëria ta kalojë një të paktën turin e parë. Kjo varet nga shorti, kjo varet nga shorti nga grupi, sepse nëse të bjen një grup i fortë, nëse mund të krahasosh, mund të hash me Italinë, me Spanjën apo ku diun me Italinë. Ne kemi marrë një fitore bazë. Mi thonë besoj që ndeshjet mëson nuk është se kanë pasur atë nga kesën e duar, po stimulin që duash, pasi domon lojtarët e ekipit francez. Po cilat janë pritshmëritë e ekipit tonë kombëtar? Shpresoj me zdalim në i katërt në grup. Do ishte arritën dilim vendin e tretë. Edhe duhet presim një shorti edhe në dhjetor. Unë them që e rëndësishme është që tjetë i gjithë grupi, mos ketë dëmtime, sepse ja, këto dëmtime e penalizojnë. Ka dëmtime, ka lojtarë të cilin ndoshtë në moment nuk janë në formën e duhur. Nuk duhet ketë dëmtime. Po besoj do ketë zafrime, do ketë... U kam përshtypje dhe nuk kam frikë të them që Shqipëria do të kaloj fazën e grupeve. Kam shumë besim që ekipi ynë kombëtar do bëjë përveç një paraqitje të mirë, do marrë edhe rezultate shumë pozitive në Francë. Shikon, në fakt ne ngjitëm me shkallë, nuk është se po dorëm trampolinë që thua se të kalojmë deri. Nisim një shkallë. Ashtu asnjë nuk besonte që ekipi kombëtar mund të kualifikohesh për në Francë dhe ndërkohë jemi realist para ndeshjeve. Domthonë, duke parë shortin, duke bërë një analizë të ekipeve që kishin bërë ekipet, jo, po vetëm asaj, po çikosh ekipet që kanë kaluar. Janë shumë ekipe, janë ekipe të cilat domthonë për ashtu Hollandën e cila nuk arrit të ishte as në pjesën e ekipeve. Po nuk është Turqia. Shiko, Turqia ke ekipe si Danimarka, ke Turqia, ke edhe shumë ekipe të forta si në janë në play-off. Do ndoshta nuk e kanë ndoshta në me Turqia në ndoshta. E kanë marrë po shikon se ndoshta ekipet e tillë si Turqia apo edhe Danimarka do e kanë shumë më të lehtë me ekipe si Letonia apo gjithë në që mund të jenë të vendeve të treta, kështu që paktën letra janë favorite. Por duke parë ekipet të cilat kanë kaluar, janë shumë më lart se ekipin kombëtar. Po favorit, po edhe Danimarka ishte favorit me ne, edhe Serbia ishte favorit, domethënë ne nuk kishim dëshirën jonë ishte që të paktë mos dilim në fundit edhe këtë vit. Dhe ndërkohë përdorim trampolinën dhe mbritëm në Paris. Nuk është trampolinë, shikoj, ne kemi marrë rezultate shumë. Është jam vetë tre ndeshje progres. Bëhet fjalë për një barazim dhe një fitore dhe skuadra kalon fazën. Kalon grupin. Ne janë tre ndeshje. Më falni, grupi i tretë marrë një grup me Spanjën, ku diun Gjermaninë apo një ekip tjetër. Ne shpresojmë që mos na bie ky grup sepse ky ishte një grup. Unë them që objektivi dhe besoj do ishte arritje për ne të mos dilim të fundit. Kjo do na ndihmonte shumë edhe në vazot e eliminatorëve të botërorit, pasi mund të na bini në ekipe më të dobta se të paktën në letër më të dobta se Shqipëria. Kjo është e rëndësishme, njëherë jemi pjesë në këto finale. Pjesa gjithë shqiptarët nuk do bëjnë më tifo për Spanjën, për Greqinë, për Italinë, për Anglinë, domthonë për gjitha këto ekipet me emër. Ja, ne kemi të gjitha një ekip të dytë apo jo? Po, ekip të dytë kemi të gjithë, por tani do unë jam me Francën. Do luaj Francë parë, por në këtë realisht unë jam me Francën, tani do nuk do bëj tifo luhet Shqipëri Francë, po marrim do bëj tifo për Francë, sepse nuk ka kuptim.
Kupton, është shumë e rëndësishme është kjo lidhje aktore, kanë pas një gjatë veçantë edhe ndryshe nga herë tjetër se ekipet e vogla të quhet të vogla kanë arritur gjithmonë. Po shikosh, ishit Faroe kanë mundë dy herë Greqinë. Po gjithashtu edhe Kazakistani ka përfaqësuar. Kazakistani kërë, edhe Lidhështeni i cili mund Maqedoninë dhe domun bën lojë. Rizika përfaqet mirë Maqedonia gjithashtu. Pak më parë thash për Islandën, e cila na mundi na ka mundur tonë Kemal Stafa. Apo edhe na kanë po na edhe thanë që një humbje si erdhi kjo domethënë nuk duhet të kishim humbur kështu një ekip i dobët. Shikojmë që ka arritur kualifikimin. Kualifikimi historik ka vetëm një bel që në eliminatorët më pas domethënë kishte vetëm 6 pikë nga Gabon, kishte dy barazime dhe domethënë një fitore tre barazime. Janë këto ekipet e vogla, po janë ekipet si vjet është viti ekipeve të vogla. Po e them. Kjo është e bukur e këtyre eliminatorëve. Shpresojmë që të jetë edhe surpriza e këtyre ekipeve të vogla në shteteve të vogla në Europian. Në konferencën para ndeshjes me Armenin, trajneri i kombëtarit Gjoni Debjazi deklaroi që ne kemi ardhur këtu për ta fituar këtë ndeshje dhe kjo është në një farë mënyrë një i tregon edhe juve armenëve që vendet e vogla mund të arrijnë të kualifikohen dhe të japin më të mirën. Kjo tregon që është momenti që duhet më shumë përgatitje, më shumë punë dhe vendet e vogla mund të arrijnë një të bëhen pjesë e një kompeticioni të tillë. Por kjo duke pasur një projekt serioz, ambicioz edhe një projekt afatgjat. Kjo shikohet domun, sepse trajneri duke parë që Rama sot në fjalimin që mbajti në kryeministrinë gjatë pritjes së ekipit të kombëtar, i la të kuptohet presidentit Federatës Shqiptare të Futbollit zotë Armando Duka i ta ketë parasysh dhe urgjent marrë masa për nënshkrimin e kontratës së re me teknikun Gjani Debjazi, në një farë mënyrë ta blindoj. Tashmë Debjazi ka nënshkruar kontratën, unë besoj thjesht do jenë kam përshtymin e dy muaj më parë që në momentin që kalojmë grupin e gjitha të varshën nga kalimi apo jo, domethënë, ndoshta edhe jo direkt në European, po edhe në play-off, domethënë aty automatikisht Debjazi. Patjetër, sepse e thamë edhe pak më parë. Ndoshta edhe do ketë ndoshta vlerë tjetër kontrata, por sigurisht do ketë vlerë monetare. Sigurisht që është një strateg shumë i mirë dhe është një trajner i cili ka bërë punën fantastike me klubin kombëtar. Po, por ta shkojmë edhe historikun e tij. Është një trajner shumë i mirë, kualifikuar në Armeni. Patjetër. Unë mendoj se çka ka afruar. Ta lojtarë që janë lojtarë të afruar nga gjitha merita Debjazit, lojtarët që ka afruar. Dhe stafi po rreth, nuk mund të humbim dhe vlerat aty. Po gjithra mund të pra ja është gjithçka që do të thonë me mbështetjen e federatës, por është lënë i lirë që Debjazi të marrë të vendosë federatën nga pas dhe trajneri tjetër, nuk është thënë mos ftoj lojtarë të patjetër, por këtu ka pasur një punë serioze, domethënë është ka pasur shumë probleme, neha ishte lojtari i cili aty ishte dhe prisën në fakt prisën një ftesë nga kombëtarët italianë, por ishte po ky trajner i cili e bindi të ishte pjesë e Shqipërisë. A dhe mund ta bëni edhe një trajner tjetër? Kemi lojtarë të cilët kanë luajtur me ka qenë deri në moshën në Skabom nisni një vjeçare të shpresat e Gjermanisë, mbrojtësi që ishte dëmtuar. Deri në moshën nisni një vjeçare ishte pjesë e kombëtarëve Gjermanisë dhe arriti Debjazi të afrojë me Mavrajt. Ta afrojë me kombëtarën tonë. Është një lider tani në mbrojtje, domethënë bashkë me Sanë. Ke lojtarë të tjerë të cilët kanë luajtur Gjimshitit duke. Ke lojtarë shumë, Gjimshiti është një ri, është 22 vjeçar i cili është garanton siguri për ta. Dhe po të shikojmë në ndeshjet e fundit, është lojtari i cili shndron në fundit bashkë me Canën, ndoshta shumë herë dhe ky është lojtari i fundit i cili shndron në goditë standarde apo në aksione të tilla. Po, pavarësisht se është i ri ka një pjekuri, domethënë kjo u parë dy ndeshje me kombëtaren, ndeshje shumë të mira, shënon një gol, është lojtari i cili mund të jetë lider, shumë sikur mund të jetë lider i. Bën një lojtar shumë i rëndësishëm për kombëtaren shqiptare. Bën dhe paqitë shumë bukur me ekipin e Kuruan në zyrë, domethënë është lojtari i cili është gjithmonë në titullar dhe është lider i ekipit. Ndërkohë që paraqitja e shkëlqyer ka bërë Dali në ndeshjen e fundit me Armeninë, kam përshtypjen se Agolli i ka dhënë një problem i ri tashmë për një vend për një panel. Shpresojmë të kemi probleme të tilla. Kemi vetë atë cilë bën paraqitje të mira të që në konkurrencë e rritë më tepër në nivelin e lojës. Do ketë skakte e rëndësishme dhe ndoshta nuk japin absolutisht se cili do të jetë në fushë, por në momentin që kombëtarja arrin domun kualifikim historik apo edhe mund të bëj lojë të bukur në European, nuk është dorës dytë e mia jo. Patjetër, kjo nuk është fare e rëndësishme. Në një deklaratë këtë Gjani Debjazi ka thënë në media italiane,
që diçka më bën përshtypje ke Shqipëria, tha që vinë gjithë suksese, tha lojtarët ta janë të gjithë një dhe nuk ka rëndësi kush luan, domethënë e rëndësishme është që ekipi të fitojë. Kjo është ajo temë deri diku suksesi. Ne nuk kemi domethënë e rëndësishme për lojtarët është që ekipi të fitojë të bëjë historinë siç hyri në Francë në eliminatorët e Francës. Pra, kjo është e rëndësishme. Domethënë mjafton që ekipi të japi më të mirën, të arrijë rezultate, nuk ka shumë rëndësi kush luan. Është forca e grupit, është këto janë ato lojtarë që ndikojnë domethënë. Edhe De Biasi ka merita për forcën e grupit, këtë po të shikojmë ai domethënë në historikun e tij, prandaj është zgjedhur si trajner, ka bërë historinë me Modern për 2 vite ka nxjerrën Serie A nga Seria C. Pra është trajneri. Ka pasur ekipe si Kievo, domethënë. Po ka pasur ekipe që gjithmonë është quajtur si trajneri emergjencave në rastin e shpëtimtar, domethënë në rastin kur ekipet ishin si Genoa apo Udinese dhe shumë ekipe tjera, në momentin që ishin në moment kritike dhe rrezikonin në kategorinë, gjithmonë thyrish De Biasi, pavarësisht se ne edhe për shumë sportdashë të tjerë nuk është se kishim shumë informacione para se të vinte të ishte trajneri kombëtar. Kishte edhe shumë skeptik që por që është trajneri i cili është i shfrytëzon më së miri mundësi që jepen. Një koment shumë të shkurtër drejton si erdhi kjo fitore në Yerevan. Duke e thash domun në fillim fare të gjithë e kërkonin këtë fitore lojtarë si erdhi fushën e lojës, po mirë që kërkonin, po kërkonin gjithë që me Serbinë këtu, por nuk e morën. Jo, po në fushën e lojës erdhi ndikovi goli i parë. Goli shumë i shpejtë. Shumë i shpejtë, goli që në një farë mënyrë armenët e humbën atë ritmin, në një farë mënyrë u shokuan nga goli, kurse lojtarët shqiptar morën forcë, besuan te kualifikimi dhe arritën të ushtronin presion, lojën në sulm dhe arritën të merrnin atë që ne kishim nevojë të merrnim. Mëse që përveç asaj që pritëshim dhe që duhet që fitoria, thashë ndikon një ishte kapër për fitore, se fitore pasër 0-3. Kajkimi edhe dhe që mësak lëtat ishim përgatitur për këte fitore, një, e dyta, goli shpet, një kosisht dhe ndoshtë dhe e morën shumë të letë, apo nuk është se kishin atë nga kjesën lëtarët amendus, nuk është se kishin shumë... Nuk është e bënde shumë përshtype, se edhe vetë Ranjeta nuk është fundi botës në basë me Shqipërinë. Edhe dedi ku e prisë, dhe për vetë objektivet dhe ashtu si që ishtin, dhe mënë, Shqipëria që këvonte me do mos, dhe të orë në amendë, cili s'kishtë nështë në objektivet, dhe që ma gëtar të rikë. Stangele gjë tjetër, nëse s'kini diçka tjetër për shtuar, unë një falenderoj që ishit tu me mua në këtë mbrëmje, si që falenderoj dhe juve të ndërruat të reshikues, më të aposhin të në atëme.